Në radhë parë, më lejoni të përshëndes të gjithë prezantimin që u bë sot mbi progres raportin jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e Ballkanit. Me interes në fakt dhe dua të theksoj këtu fjalën e hapjes të komisionerit Han, i cili e hapi fjalën e tij për Shqipërinë duke thënë se mirëpret të gjithë progresin e qëndrueshëm që Shqipëria ka bërë në kuadër të 5 prioriteteve dhe për ne kjo do të thotë shumë, sepse realisht edhe mas marrjes së statusit kandidat, Shqipëria është fokusuar në plotësimin dhe përmbushjen e gjitha kushteve dhe rekomandimeve që ne kemi pasur për 5 prioritetet. Patjetër që ka shumë punë për të bërë. Dhe për mua kryefjala, ashtu siç dhe e kam pasur në të gjitha fjalët e mia gjatë gjithësaj kohe, është pikërisht reforma në drejtësi. Është reforma në drejtësi sepse realisht do t'i japi një imazh tjetër vendit, do të kthej besimin te qytetarët shqiptar, do ndërtoj institucione të pavarura dhe kjo është pjesë shumë e rëndësishme e një demokracie të konsoliduar për një vend që mirëpret pra të ketë një demokraci të tillë dhe mbi të gjitha do t'i japi një rezultat të jashtëzakonshëm për luftën kundër korrupsionit, krimin organizuar, edhe çështjen e pronës, e cila ishte një nga çështjet që u prek sot dhe nga vetë komisioneri Han, por mbi të gjitha dhe për përthithjen e më shumë investimeve të huaja në vend. Pra, realisht reforma në drejtësi është kyçi i zgjidhjes së një cër problemesh dhe çështjesh, të cilat Shqipërinë e mbartin sot. Dhe mbi të gjitha është kyçi i hapjes së negociatave, pra i hapit radhës që ne duhet ndërmarrim.